Rreth kilometrike e makinash në pikën kufitare të Morinës, pasi qytetarët e Kosovës preferojnë bregdetin shqiptar. Gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë në Shqipëri mbi 15.000 qytetarë të Kosovës me 5.000 mjete. Policia kufitare po punon me kapacitet të plot me 6 sportele, ndërkohë trafiku është i rënduar deri në afërsitë të Urës së Kukësit. Pushuesit kanë si destinacion Shëngjinin, Velipojën, Durrësin dhe jugun e Shqipërisë. Zyra për informimin e policisë së Kosovës bën të ditur se gjatë gushtit të këtij viti deri në datën 25 gusht për në Shqipëri kanë ardhur me pushime 830.000 qytetarë të Kosovës. Krahasuar me vitin e kaluar ka patur një rritje të ndjeshme, me që në vitin 2019 gjatë periudhës së njëjtë vitit kishin kaluar kufirin për në Shqipëri në pikën kufitare të Morinës 686.467 persona, ndërsa nga Shqipëria janë futur në Kosovë gjatë muajit gusht 275.452 qytetarë. Sa ka që javët e fundit kanë pësuar një fluks në këtë pikën doganore ku nuk kanë munguar dhe radhët e qata. Situata kaotike u krijua në pikën kufitare të Kakavijës, ku shqiptarët qëndruan 5 ditë në radhë për të kaluar doganën. Shkak i situatës u bë marrja e tamponit nga pala greke.